Pahun burko, ftojmë hoxhën e nderuar Ramadan Azili të merë fjallën e ti përshëndetëse në emër të këshillit inicuës. Më dhora hoxhën. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Fillimisht, falenderojmë Allahun Burgjelal dhe hamdi vetëm atij takon, salavatet tona të përzemërta të kësaj dite të madhe dhe të gëzueshme, qofshin për mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij, dhe mbar mbi të gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e kiametit. I nderuar kryetar i bashkësisë fesë islame së Republikës Maqedonisë Veriore, Haxhi Hafiz Feta Efendi Shaqiri, bashkë me stafin e juaj, i nderuar muftini i muftinisë së Shkupit, Qenan Efendi Ismaili, të nderuar përfaqësues të punës së saraj, të nderuar imam Hafizlit dhe të nderuar aktivistët të cilët janë angazhim e sipër për këtë punë të madhe, i nderuar dhënues i këtij vendi të xhamis Haxhi Ramiz, i nderuar enver i Haxhi Garifit i cili ka marrë për sipër këtë punë të madhe, Zoti e ndihmo ta përkryen deri në fund, të nderuar të pranishëm, të nderuar rini, më lejoni në emën të këshillit inicius për këtë punë të madhe të përshëndes me përshëndetje absolute islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nuk du me ju marë kohë shumë, por desha me falenderu në veçanti një falenderim dhe respekt të veçan reisin apo kryetarin e bashkësisë islame cili ka ndajt po me arsat me bo me rrit këtë gizim tonin, falemderit. Po ashtu falemderaj në emën të këshillit edhe muftin e muftinisë së Shkupit bashkë me stafin e ti. Po ashtu falemderaj për krahjen dhe ndihman e komunës së Sarajit të gjithmonë është për krahës dhe ndihmues në vepra të cilat na i lipim si popullat tuk. Po ashtu falemderaj Haxhi Ramizi, i cili me shumë vullnet të madh është duke e prit që të ndërtohet kjo xhami. Allahu dhe Gjelali, inshallah, për këtë mirësi dhe punë të madhe që e ka rëshu këtë vend me u bo një xhami këtu, Allahu inshallah e shpërblen me të mirët e tim dunja dhe në ahiret. Dhe inshallah Allahu i jep ymër dhe të arrim që edhe lëshimin e kësaj xhamie. Po ashtu falenderoj edhe Enverin i cili ka marrë për sipër me ndërtu këtë xhami bashkë me Haxhi babën e tij Haxhi Garifin. Allahu dhul gjelal inshallah i shpërblen me të mirët e tij dunja dhe të ahiretit. Po ashtu falenderoj me ndihmu në këtë rast, pra shplëgjaj rastin me bo për hajt këtë nisje të kësaj gjamije, duke lutë Allahun dhul gjelal pasi kjo gjami nisë në ditën më të madhe, më të mirë, dita e gjumo, po ashtu edhe nota e taravis, lërë zoti këtë gjami të banë faltore për ibadet Allahut, zikër të Allahut, faltore mu ashtu si i thirim na gjami pashkim unitet dhe asë si mos jese përqarje dhe të lovia. Lërë zoti inshalla që kjo gjami ashtu si ka nis dhe të përfundon pa asë një fije problemi. Ju falem diri. Selam aleikum.